Shiqoni, është çështje e procedurës, ju e dini që është dorëzuar kërkesa dhe janë duke u kryer gjitha punët edhe teknike për thirrjen e Kuvendit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. A do mbahet para 7 gushtit? Thirrjen e Kuvendit të LDK-së për shkak të formimit të institucioneve. Mendojmë që është me urgjencë, prandaj punët janë duke u kryer shpejt, në mënyrë që të verifikohet kërkesa, të verifikohen delegatët dhe të bëhen gjitha përgatitjet për Kuvendin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. A e që mund të ketë Kuvend të LDK-së edhe brenda kësaj jave? Domethënë në vikend ose vikendin e ardhshëm? Varësisht prej punëve. Besoj që mbrenda jave është problem, sepse duhet pastaj të përgatitin edhe ftesat për gjithë delegatët e Kuvendit dhe delegatët e Kuvendit duhen ta kenë ftesën disa ditë përpara. Po, gjithsesi besojmë që po. A ka pasur ndonjë marrëveshje në parim me LVV-në, siç është raportuar mbrëmë? Jo, besoj që për këto ju japin përgjigje edhe kryetari i Lidhjes Demokratike dhe të tjerët, nuk ka pas marrëveshje dhe nuk ka qenë ajo marrëveshje që është që është prezentuar në media. A mendoni që duhet thirret seanca konstituive më herët, pra a duhet të pritet edhe duhet pritet edhe LDK-ja derisa ta mban kuvendin për ta parë se po, si do të jetë marrëveshja mes Vetëvendosjes? Po për këtë çështje nuk vendos tash Lidhja Demokratike e Kosovës, është çështje e subjekteve edhe tjera politike, prandaj kryetari i LDK-së edhe ka dhënë qëndrimin dje se derisa nuk mbahet ky kuvend e ka të pamundur që të prezentojë Lidhjen Demokratike e Kosovës, prandaj ka ndodhur ky pezullim i bisedimit në mënyrë që të subjektet tjera të kenë mundësi të hapura. Por ne mendojmë që në bazë të afateve ka afate kushtetuese të cilat janë të përcaktuara dhe të cilat deri me datën 7 shtator mund thirret seanca për konstituimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. A jeni pro një marrëveshje me Vetëvendosjen, zoti Manaj? Ju e dini që ka pas diskutime, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka qenë në takim dhe kanë mbetë që diskutimet me Lëvizjen Vetëvendosje të, të vazhdojnë. Lidhja Demokratike e Kosovës e ka dhënë qëndrimin e saj. Ne do ta japim kontributin tonë për konstituimin e institucioneve të Republikës së Kosovës dalura nga zgjedhjet e 7 qershorit. Çfarë takimi ishte sot? Takim i Jo, nuk është takim i organeve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, është tak, janë takime punuese që i ka thirrë edhe sekretari i përgjithshëm i LDK-së në vazhdën e përgatitjeve për thirrjen e Kuvendit të Lidhjes Demokratike të Kosovës.